si quesh? A kanë uja të burime? Jo, po jo, si quesh, nuk tas. Olsi Leçkollari. Nga je? Nga Vrdova. Nga Vrdova, po. E po Gradecit? Po. Mirë, kush t'ka stiluar? Si? Kush t'ka veshur? Vet, përso. Vet? Po. Bravo. Jepi Olsi. Mirë të merësh me mod, me fashion. Hap në një butik më mirë.